Dale e vërteta tronditse nga lista e veteranëve të rreshëm. Duket e pabesueshme, por krahas faktit se Mira vet marrin para si veteran të luftës ndërkohë që nuk janë, një tjetër skandal duket se do të shpërthejë së fundmi. Prokurori që ka shkruar akt akuzën për veteranët e rreshëm, Eles Blakaj, konfirmon se disa prej emrave të tyre janë shtuar me kast për të baltosur të gjithë procesin e zbulimit të veteranëve të shpallur të tillë pa qenë në luftë. Kjo është zbuluar në një komunikim në Facebook me Stidhar Ben Boletinit, të cilin ky fundit e ka publikuar më pas në rrjetin social. Ai e mirë, qysh është e mundur me hjek nga lista e veteranëve të UÇK-s, kur unë jam kanë pjesë e tri luftrave çlirimtare në Preshev, Maqedoni dhe Kosovë. Turp, zoti dënoft, i tha Boletini Blakajt, por Blakaj u përgjigj se ai duhet i ruaj provat pasi 200 emra tek veteranët e rreshëm janë shtuar me kast. Ruaj provat, se qëllimisht i kanë shtu numrat, i ka thënë Blakaj Boletinit.